Kushtaj më stisja? Qaj? Bob, ku je? Jo hot center. Te jo hot center jam unë, Bob. A i ki dyrbit me veti? Po, i kom. A që këshirem? A po mëse? Po, po të qo? Targjen dorë, në Gjilan. Kompleksi banesur 2, jo hot center. Filloj shitja, jo hot center. Studio ekonomin dhe juridikun në fakultetin PEP në Preshev. Regjistrimi ka filluar. Teleshikues të nderuar, mi mbrëma jeni me edicionin qendror të lajmeve, këtu në Radio Televizionin Preshevë, fillimisht ju informojmë ngjarjet dhe aktualitetet ditore. Zëvendës kryetari i komunës Rashad Neziri pritin takim shefin ose bëjës në Bujanocë, Gjakomo Bosiso. Kryetari i kuvendit Samis Alihu viziton shkollën e Bukocit, premton se së shpejti ky fshat do të ketë infrastrukturë të re. 31 maj, dita botërore kundër prirjes duhanit, pasojat janë të rënda, ka deklaruar doktor Sabit Sahiti. Njohja e diplomave të Republikës së Kosovës, simbolet kombëtare, zhvillimi ekonomik dhe bisedimet me qeveritarët në Beograd kanë qenë disa nga temat e ngritura gjatë takimit shefit misionit të OSBE-s zyra në Bujanos dhe zëvendës kryetarit komunës Preshevës Reshat Neziri. Ky i fundit mori premtimet se OSBE do tjetë pjesë e zgjidhjes e gjitha proceseve në Lugin Preshevës. Kronik kjo e përgaditur nga Hasan Hasani. Shefi misionit të OSBE-s zyra në Bujanocë, Gjakomo Bosisio, gjatë një vizite në komunë të Preshevës, ka realizuar një takim të posaçëm me zëvendës kryetarin e komunës Reshat Neziri. Gjatë këtij takimi, janë diskutuar njësër temash me thekste veçant ato prioritare, dhe që kërkojnë zgjidhje urgjente. Pjesë e diskutimit ishte edhe njohja diplomave të Republikës së Kosovës. Patëm një takim të rregullt me përfaqësuesin gjithësisht koordinatorin e organizatës për siguri dhe bashkëpunim për jug të Serbisë, gjithësisht për luginën e Preshevës, ku zotrin në fjalë e njoftova për rrjedhat e gjithëmbarshme shoqërore, ekonomike dhe politike, ku a i ishte i njohër me rjedhët në komunën tonë, po i intereson të mate për kjo qashtja e sendeve politike, ku në kuadrë të rjedhëve politike, une ma mërke mendja se më takon që ta njoftoj për problemet që ndoshta nuk janë politike, por mu ma mërke mendja se kanë marë konotacion në gjyrë politike nga ana e shtetit serb, e këto ishin sidomos mos realizimi i marveshjes për njohjen e diplomave të studentëve të luginës së Preshevës të realizuara në Universitetet e Kosovës, çështja e simboleve kombëtare dhe çështja e mos zhvillimit ekonomik që ka mbetë komuna e jonë si komuna më e pazhvilluar me nivel kaq të lartë të papunësuarve që ka komuna jonë. Por në këtë takim, zëvendës kryetari Preshevës, Reshat Neziri, ka ngritur edhe çështjen e bisedimeve në mes liderëve të luginës së Preshevës dhe qeverisë në Beograd për realizimin e planit shtatpikësh. Gjarat të cilat tjera interesonit në vazhdimi i bisedimeve të subjekteve politike, gjithsesi të dy pushteteve lokale me qeverinë e Serbisë, qka i mendon të se dhaj mund të e kontributit që të reaktivizohet këj proces i ngecur i bisedime më vesë qeverisë sërve dhe përfajsuzve të luginës Preshevës, ku ma në fund të dy palë të ndam të knaqët për prezentimet dhe rjedha që i bisedum dhe a i ma pas vazhdoj i takime tjera që përkishte në komunën tonë. Përveç sfidave institucionale, në këtë takim shefi OSBE-s ka qenë njoftuar edhe me zhvillimet brenda PDSH-s, ku zëvendës kryetari Preshevës edhe njëherë ka shprehur gatishmërinë për unifikim. Gjithashtu ishte njohës i mirë për të gjitha rrjedhët, çka më befasoi ishte edhe njohës i mirë edhe i rrjedhave për brenda subjektit ton politik, çka donte si matutje, ku unë gjithashtu edhe atij ja prezantova se
është një vazhde veprimeve për të mund të gjetën një modalitet të unifikimit të sërishëm të subjektit tonë politik. Pas marrjes e detyres së zëvendës kryetarit komunës së Preshevës, Reshat Neziri, ditëve në vazhdim, pritet të ketë takime dhe me zyrtar që jenë ndërkombëtar. Pasi kishte marrë informacione se gjendja në shkollën e fshatit të Bukocë është alarmante, kryetari i kuvendit Sami Salihu i shoqëruar edhe nga zëvendës kryetari i komunës Reshat Neziri, sot ishi në vendngjarje ku kanë takuar banorët, nxënësit dhe mësimdhënësit e kësaj shkolle. Kryetari i kuvendit, pasi ka parë nga afër gjendjen e kësaj shkolle, ka thënë se në muajin shtator fshati Bukocë do të ketë infrastrukturë të re shkollore. Materiali përgatitur nga Hasan Hasani. Janë tre nxënës dhe dy mësues që gati çdo ditë bëhen bashkë për të mbajtur orët e rregullta të mësimit në shkollën fillore në Bukocë. Megjithatë, gjendja në objektin shkollor është alarmante, por edhe rruga është shpesh e pakalueshme, sidomos gjatë ndryshimeve klimatike. Fshati Bukocë momentalisht ka vetëm tre nxënës me paralelet kombinuara, dihet gjithnjë më tepër si edhe në qendrat kryesore në Rauvice, Preshjeva, që edhe këtu numri i banorëve është zvogëluar dukshëm, por megjithatë kohën e fundit ka disa zhvillime pozitive, meqense kanë filluar të kthehen do kusht të merret me bujqësi, a pengesë kryesore me siguri ju ka rënë në sy edhe juve rruga e cila është jashtëzakonisht e keqe me nevim me veturat tona këtu. Rruga nuk paguhet sepse nuk ka bilet për këtu, paguhet një sumë simbolike e rrugës për deri në Shoshoj. Do thotë probleme të tjera bin në korrizin tonë të arsimtarëve. Ne sot jemi me arsimtarën e gjuhës angleze, pra kemi gjuhë sërbe, nxënës kanë me orar gjuhë sërbe dhe gjuhë angleze, dhe kemi dalë së bashku me arsimtarën e gjuhës angleze, pra një ditë vi me veturën e ti, një ditë me veturën tonë. Ju po shifni edhe vetë që objekti i shkollës është pak i vjetër, tash me siguri do t'ishte mirë, po do t'ishte edhe një mesazh pozitiv për banorët që të paktën t'ishte merre me tu në mos të ndërtoj prej fillimit. Ndoshta do t'jepe një shpresë më shumë që ata të qëndrojnë këtu, ose disa prej tyre që kanë shku poshtë të kthehen. Fshati ka kushte jashtëzakonisht mira për blegëtori dhe bujqësi. Siç e tha dhe arsimtari, besoj që vetëm problemi kryesor është te rruga ose infrastruktura në përgjithësi, sepse nga rreshjet e shtëpijut gjatë dimrit shpeshherë kemi probleme, domethënë uji gryn një pjesë të rrugës dhe pastaj bëhet gjithnjë më e vështirë lëvizja për banorët, sidomos gjatë dimrit, po edhe pranvera me rreshjet e shtëpijut. Për të parë gjendjen e shkollës së fshatit Bukocë, në vendngjarje ka dalë kryetari i kuvendit Sami Saliu, i shoqëruar edhe nga zëvendës kryetari i komunës së Preshevës Reshat Neziri. Pas takimit me nxënësit dhe mësimdhënësit, dy zyrtarët komunal kanë vizituar edhe hapësirat e shkollës, duke konstatuar se ky fshat shumë shpejt do të ketë infrastrukturë të re shkollore. Sot pata mundësi të vizitoj paralelin e ndarë të shkollës fillore Selami Allaçi Dega në Rovicë, që është paralelja fshatin Bukocë, dhe u njohë për së afërme, të më drejtën duke qenë punëtor arsimor, unë prej kohësh jam i njohur me problematikën në këtë shkollë, ku mungojnë kushtet elementare dhe kur i shkojmë nga afër, e të vërtet është e pafarshme në çfarë gjendje dhe çfarë kushte janë këta fëmijë në fshatin Bukocë. Përveç kësaj, unë pata mundësi të takoj edhe banorët e fshatit Bukocë, ku është kërkesa e tyre e vazhdueshme prej kohësh, dhe gjatë bashkëbisedimit pata mundësi që të dëgjoj problemet e tyre, si në aspektin e shkollës, po ashtu edhe me problematiket e rrugës që le të hasin ata, ndërse pinter të objekti shkollës. Unë cilësin e kryetarit kuvendit bashkarisht me zëvendës kryetarin e komunës, ju zotova se shtatori do të zënë me një objekt të ri, ose me një objekt të rësisht të renovuar, për të plësu standartet pak në minimale. Në gjendje cilë në shkja shkollë është të rësisht e pafalshme dhe është e patolerushme ku të nëzënës ka një ambjent të tilë. Edhe banori bashkim Arifit thot se gjendja në këtë fshat është e vështirë, por pas vizitës e sot me të zyrtarve komunal, është optimist se do të kthehet motivi për një jetë më të mirë. Se shkolla është katastrofë,
rruga e ka normën e një pak në jam e ndërtuun, jam në marun i qeter, rruga është të sovon, kushet i kënafsira, qëto, me rruga këta qëto. E ka normën i komunës më në një mund, i falimderojmë si të kemë mundësi më në një mund. Kryetari i Kuvendit Komunal Sami Sali është zotuar se fshati Bukoc në shtator të këtij viti do të ketë infrastrukturën e re shkollore, por gjithashtu për të do të ketë prioritet infrastruktura dhe ndihmë ofruar për banorët e malësisë së Preshevës në përgjithësi. Ndrojmë temën e informacioneve në Shtëpinë e Kulturës Abdulla Krashnica në Preshev. Mbrëm zyrtarisht është hapur edicioni 11 i këngës për fëmijë Gzimi Ynë. Në natën e parë të këtij festivali kanë performuar para publikut 11 fëmijë që në fund edhe u seleksionuan për natën finale. Këtë aktivitet e përcolli Ardita Saçipi. Festivalin e këngës për fëmijë natën e parë të edicionit të 11 e hapi fituesja edicionit të vitit të kaluar, pra vitit 2016, Alma Rahimi, e që më pas fjallën e mori, drejtori i Shtëpisë së Kulturës Abdulla Krashnica në Preshev, zoti Gani Veseli, i cili i përshëndeti gjithë të pranishmit e në veçanti drejtuesit e pushtetit lokal, kryetarën e komunës së Preshevës zonjën Ardita Sinani dhe zëvendës kryetarin e komunës Reshat Nezirin për përkrahjen e dhënë nga pushteti lokal. Drejtori Veseli po ashtu përshëndetit e imase, interesimin dhe aftësitë e fëmijëve të komunës son që për mes artit dhe kulturës që zotojnë të promovojnë aftësitë e tyre në këtë festival. Atër, mirëmbrëma fëmijë, mi mbrëma shtyllat e Preshevës, cilat ju jini ajo baza që na jap një forcë që sonte ta bëjmë pikrisht gjithçka me të re. Mi mbrëma gjithëve, përshëndetje kryetare e komunës zonja Ardita Sinani, falinderit shumë për përkrahjen tuaj, gjithashtu edhe zëvendës kryetari i komunës zotëri Reshat Neziri. Janë dy ata të cilët vërtet më kanë dhënë mbështetje dhe me mbështetjen e tyre kjo nuk do të jetë nata e parë ose e fundit, po kjo do të jetë fillimi i kësaj skene të cilët vazhdimisht do të keni mundësi që ju ta përjetoni dhe ta shijoni këtë ndjenjë që sonte po përjetoj unë. Në cilësinë këtë ndryshe, do të doja sonte të jem pjesë e korit ose pjesë e këngës, po ja që nuk di me këndu, ju jeni më të mirë se unë. Nuk dua ta zgjas më shumë. Do doja t'i falenderoj gjithë këta bashkëpunëtorët, sidomos që i kam këtu në Shtëpinë e Kulturës, gjithashtu bashkëpunëtorët jashtë si Nexhati. Dua t'i falenderoj dy mediat lokale që po m'japin pushtetin që nga dita e parë që jam këtë institucion. Dhe ju premtoj se do të vazhdojmë kjo skenë të thyhet nga aktivitetet e kulturës dhe ta bëjmë një skenë më të re. Faleminderit. Nga ky moment hapi festivalin tav. Faleminderit. Nga 11 deputant që performua natën e parë të këtij evenimenti, 5 prej tyre shkuan në natën finale për të konkuruar me këngët e tyre veç e veç se cili do të triumfoj për çmimin e parë. Vlen theksohet se vlerësimet e deputantëve kësaj rade nga antarët e jurisë janë bërë në mënyrë transparente dhe drejt për së drejti se kush shkon në finale e kush jo. Antarët e juris ishin në përbërje të bashkim Halimit, Arta Haziri Nuhiu, Muhamet Bislimi, Pajtim Kadriu dhe Shkodran Aliut. Nata e dytë e këti festivali do të vazhdoj dhe sonte nga ora 20-20 minuta që transmitohet drejt për së drejti nga Radio Televizioni Preshevë. Trotë një majë është dita botërore kundër duhanit, ku në gjithë botën organizohen aktivitete ndërgjegjësuese kundër prirjes së duhanit. Specialisti i smundjeve të mushkërive, Sabit Sahiti, sqaroi shumë çështje për pasojat dhe dëmin e duhanprirjes. Mjediset 100% pa duhan janë më të mira në radhë të parë familjet me fëmijë, qofshin duhanprirës, ose jo, preferojnë që të shkojnë në vende publike pa duhan, mjediset pa duhan që kushtojnë më pak dhe funksionojnë më smiri, ka cituar ndër të tjera. Synimi i kësaj date është që gjithë qytetarët e shoqërisë son të informohen për dëmet që shkakton pirja e duhanit. Intervistë kjo e realizuar në programin e paraditës nga kolegja jonë Ardita Saçipi. Po shqoni duhanprirja, apo tabakomania në gjuhën latine, e ka diagnozën e vetë, spari duhet t'ju them se
kategorizohet apo radhitet në smundjet e varësisë, aty ku është pikërisht droga, alkooli, aty edhe është duhani, do të thotë smundja e varësisë. Me gjithë ato elementet e mjekësisë, cilët janë parapame në klasifikimin e diagnozës. E dyta, ne mirëmi me pasojet, tash mirëmi me pasojet. Me gjithë se maherët imi marrën edhe me preventiv, të cilët edhe i kemi bëhet disa organizime, sidomos ligjerata, për rinin, sidomos ato shkollore, për arsimtarët, mësindansit, që ata tjenë ma shumë shtu pajisun me diturin apo njohurin lidhe me doan pyrjen. Në situata e jonë këtu momentale që është, apo në botë, doan pyrja e ka një trend zvoglimit doan pyrje, sidomos të vendet e zhvilluara. Cilat mund të jenë pasojat nga duhani? Dhe si manifestohen organizëm, cilat organe mund të dëmtohen apo atakohen më shpejt me duhanin? Po atë që ne tash mirëmi në klinikisht me pasojat e duhanpirjes, edhe çdo ditë kemi në praktikën tonë njerëz apo pacientët të cilat lajmëron mjerisht një numër jo i vogël, po si mas gjitha statistikeve gati 50% të moshës pjekur, kur thëmë moshës pjekur, prej moshës 18 vjetë e ma, po edhe ma herët, tash kemi edhe nëzanset të djeqarës e shkollës mesme të cilet veç kanë fillun të apërdorin dohanin shtu mënirë aktive, kemi pasue eksajna me bronkitet akute, një fillim, pas taj mënirë graduale nëse nuk e lanë dohan pyrjen, nëse nuk e nërprejtësin pyrjen e duhanit, ata kalojnë vetëm se në bronkitet kronike, ku ma vonë do të kenë edhe pasoja lamat shumëta, do të me një obstruksion, cilët ne e qujmë smundje kronike, obstruktive. Nësë gjitho moment kur lije duhani, është absolutisht ana pozitive të cilët ndërpriten, nëse ka pas prej bronkitit, ka vujtë, si do mos bronkitit janë 100% pasoja duhan pyrjes, nëse e lena i pacientë, mas një kohë shumë të shkurt, ai do tjetë ma stabil, në pikpamja frimares, nuk do të kulitet, nuk do të qetë këllbaz, mëngjes. Vitet e para, ata të cilët e lojnë duhanin, ata janë garantum se nuk kanë me qenë në të smutë dhe prej mushkrive, po mendoj për neoplazmës, e kom fjarë për kancerin e mushkris. Kurse ata të cilët, pas vitit 5, edhe vazhdojnë të përdorit cigaren 10 vite, 15, 20 edhe ma shumë, me një intensitet një paku cigare, 20 cigare në dite, ata kanë probleme shumë ta lidhe me kancerin e mushkisë. Me bronkitet kronike obstruktive do të përmisohet shumë, do të jetë një kvaliteti jetës, mirë po një përqintje shumë e vogë do të shpëtoj për shembull kancerit mushkrive. Edhe për atë, unë jap një ullëzim shtu, jo vesh une, po na gjithë kolegë që mirëmi me smundjet e mushkrive, e kemi për obligim të njoftojnë pacientët të cilët e kanë pi duhani, talojnë me njerë. Po, si du mos atë fillestartë? Doktor, ne edhim që i duhani është i damshëm, mirë po sa mund tjetë normale të pihen cigare brenda 24 orëve, për shembul, për një duhani? Asi cigare, absolutisht. Kërkund nuk existon literaturë, lidhe me smundjet e mushkrive, kur kundë në shkru një cigare në jetë, mos folu në dite. Për çdo lavdat, televizioni ju, shtëpia ju, është si që i marrë iniciativë dhe i shenoni si, për shembull, ditën e tuberkulozit, cila shumë ka rëndësi të madhe, po dhe kjo ditë, 31 maj. Tash, tabakomania, apo don pirja, ka kaluar në smundjen e psikologëve, do të lamine psikiatris, e cila e ka është rradhitun me diagnostifik ma gjithë, dhe ata duen të majnë ligjerata lidhe me smundjet e mbarësis. 95% të rasteve të cilët i kemi, o vetëm se 5% janë si pasiv të cilët kanë qenën, dhe ajo shumë me rëndësia don pyrja pasive, se du të respektohen gjitha ligjet aty, në për zyra, në për kafiqe, në për... Organizata veteranëve të luftës UÇPMB-s shprehin ngushëllim e familjes në Uredini për ndarjen nga jeta të bashkëluftarit të ushtrisë lirimtare për Preshe Buenos dhe Medveç, Rabit në Uredini. Vazhdim të nderuar të rishikues, shohim se cilat janë lajmet kryesore nga rajoni.
Disa qytetarë serbë në verjun e Mitrovicës janë duke festuar emrimin e Aleksandar Vučićit për president Serbisë. Si pas burimeve ata kanë 2 orë që kanë festuar me automjete dhe sirena, ndërta dhe pjestuar gjandarmëri serbe që janë bashkan gjitur kësaj feste. Ndryshe Aleksandar Vučić sot ka bërë betimin si president i Serbisë, duke u zotuar të punoj për paqe dhe stabilitet në Ballkan. Avokati Tom Gashi ka njoftuar se ka bërë kërkesë në qytetin themelore të Prishtinës për ndërprerjen e arrestit shtëpiak për kandidatët për deputet nga lëvizjeve të vendosje Frashër, Kresniqi, Adea Batusha, Adea Arifi dhe Egzon Haliti. Kërkohet ndërprerja e arrestit shtëpiak për deputetët e arshëm të Kuvendit Kosovës, ka shkruar Gashi në Facebook. Në fillim të këtij viti, përfaqësuesit e partive politike parlamentare shqiptare në Maqedoni, përmes një deklarate të përbashkët kanë shprehur për kushtimin e tyre për realizimin e drejtave kombëtare, mandatin e arshëm qeveritar nëpërmjet mbështetjes së ndërsjellë në përputhje me frymën e marrëveshjes së Ohrit dhe kushtetutën e Maqedonisë. Deklarata hasi në rezistencë të ashpër nga partia Gruevskit, ku edhe u organizua një sër protestash me pretekst kundër kësaj deklarate. Krahas kritikave të ashpra, tri partitë shqiptare nënshkru se deklaratës politike u shprehen se nuk do të tërhiqen nga nënshkrimi i saj. Një zërit thanë se deklarata nuk duhet jetë penges për formimin e qeverisë, por më 17 maj të këtij viti, gjithsesi në ditën që mori mandatin Zoran Zaev nga Ivanov, tha se asnjë dokument, platformë, deklaratë, akt ose veprim i cili do ishte në kundërshtim me interesat e gjithë qytetarëve, nuk mund të jetë kusht e as bazë për formim ose funksionim qeverisë së Republikës Maqedonisë. Ju ftoj për cilën parashikimin e motit për ditën e nesërme. Ju rikujtojmë temën që kemi përzgjedhur për këtë edicion informativ. Zëvendës kryetari i komunës Rashad Neziri pritin takim shefin ose bëjës në Buenos, Gjakomo Bosiso. Kryetari kuvendit Sami Salihu viziton shkollën e Bukocit, premton se së shpejti ky fshat do të ketë infrastrukturë të re. 31 maj dita botërore kundër prirjes duhanit, pasojat janë të rënda, ka deklaruar doktor Sabit Sahiti. Të ndëruar të rishikues, ishte kjo e tëra se përket edicionit që ndëruar të lajmeve për ditën e sotme, ne ju rikujtojmë se sonë të në ora 20-20 minuta, do të mund përcjellni dhe transmitimin e live të festivalit këngës për fëmijë Gëzimi ynë në Preshev, që po mbahet në salën e madhe Shtëpisë Kulturës në Preshev. Ju urojmë shikim të këndshëm.